ekspertimi kryesisht është fokusu në evidencë të dhënë ka vasë, se është fush veprim. Ekspertimi kryesisht është fokusu. Vetëm në atë pajisë të dhënë kemi vasë, jo një mailat privat. Analizimi i këtyre nuk bëhet nga agencioni. Dhonat për e-maila privat kryesisht ruan kompanit cilat i kanë pronsi ato e-maila. Për hirë sqarimit, në llogarinë juaj, zonja gjyqtare, unë mu e përdor e-mailin tem. Mu i mu kysh në e-mailin tem, qo zyrtar ose qo privat, mirë po llogaria juaj mbetin kompjuter e juaj, jo e imja. A e keni qartash? Në brenda a fatit për 15 ditësh, trupi në gjyqus, dhe ta njoftoj me shkrim, lidhën me propozimin, konkret.